In fact, kjoleter kan jirrendesixum te veċant, de xirroċe te ġit besimtaret te kuptojn sa rendesix me ċe te ġitne te perfitojm ga kirit. Sepse duke kuptuar domesenjen kesaj nisme, għadħer xum rendesixme te ġit besimtare te beħel te veddixem per rendestin evit it-tefel. Papa perfiton ga di pervietor xum te rendesixme. Pervietori i pesviet i ħapjes se konsilit te Vatikanit. Pervietori i njezet te botimit te katekizmit te kixes katolike. De perfiton ġitastu ga faktiċe netetor nerom do te perroħed sinodi peġvinve it-sili siviet ka sitem unġillezi mineri. Għadeħer jan tri rasteċe i dan id-dej papes Benedikti ċe teċpalket vit enfes. Taċti si ken do te perroħed Rom per barkixen me nimbezjiet tetor. ċe do te jiet ed pikkerix per vietori pezziet i ħapjes se konsilit Vatikani tedit ga Papa Gioni 23. Nek tu nexiperi dota perurojm me nant mbezjiet tetor. Sepse ajo dit nexiperi eċte nye fest publik nderte nanterezes et sila pikkerix neate dit para tedvitex eċt fallur elume. Għateħer perfitojnga faktiċex fest publik per ruar vitin fes per mbar xipri, tu neteran. Fatkeċ siex teġit tim de papa ċenga fil-limi letre se ti porta fidej flet per ket krize fejja. Sebse dim bota neketo pes diet vite pas konsilit eġber xum ma xekularizuar, materialiste, konsumiste, ze nenni kontekstet fatkeċixt kumbet djenja efes fejja beħed ma kritika sebse fejja kisha devet zoti nuk jan sende konsumi teħer xfarvlen besimi, xfarvlen kisha per mua, xfarvlen zoti per mua. Po një mentaliteti tel ma te veshtir te besoj me një fe, me një besim te gjall, te vertet, te fel. Teħer si ċellim separi ċe te rivlersojm besimin ton. Sepse eċte një dhurat Speċer ġej nexum kontekst, nexum vende, fejja katolike ġber tjexni tradit. Għateħer po pagizojn fmiet, kem vejm ede kuror marteses nikix, meġġitate sepse vetem sepse jan piese traditesson. Ekkeċtu humbet. Djenja dhurat s-sefes. Duhet tetregoħi miġitmon telumtur per faktin sa kemi njoħur kristjen, kemi pranuar unġillina ti, eċte selbesisht ni lajmi mir, għateħer kujest ċellimi par, rivler simi i dhurat s-sefes. Papa sekson vlere ne takimit tonne Kristin. Kristi folu per veten si ruga verteta dejeta.
dhe në shumë fjallime të papës a i në fakt pesher flet për jeta pa Krishtin. Çfarë do me thënë mund të ketë jeta pa Krishtin? Është vetëm në takimin ton me Krishtin që ne mund të gjejmë edhe do me thënë jenë ekzistencës sonë. Do të zbulojmë bukurinë e jetës. Dhe për këtë papa thekson edhe gëzimin që duhet të kumtojmë ne si besimtarë. Në faktin në këtë letër, shumë herë a i me këmgullje flet për entuziazmin që duhet të ndjejnë të krishterët. Dhe pikërisht ky entuziazm duhet të jetë mjet, bëhet mjet që edhe të tjerët që ende nuk e kanë njohur Krishtin, të tërhiqen drejt besimit të krishterë. Kriza është kriza në vetë besim, sepse ka shumë, edhe nga pikpamje sociologjiste besimeve, ka shumë që thonë nuk është aq kriza e fesë, do me thënë sepse njerëzit sot nuk besojnë, por është më shumë kriza e praktikimit, e zbatimit të fesë. Për këtë papa, kur flet për fen, thot se nuk është një teori, nuk është një ideologji. Do shtam kjo ka qenë një nga shkaqet që kanë quar shumë besimtar në krizë, sepse vlerësojnë krishtërimin si thjesht një ideologji, por nuk është një ideologji. Është një krijim i ri, Shempali ka atë shprehje shumë të bukur. Ai që bashkohet me Krishtin bëhet njëri i ri, bëhet një krijesë e re. Dhe pikërisht këtë duhet të vlerësojmë risinë që lind me njohjen e Jezu Krishtit. Vetimi i cili Vatikani e ditë ka folur shumë qartë, veçanërisht në kushtetutën për kishen në botën bashkëkohore. Që jeta e krishtërimi është një angazhim, jo vetëm një angazhim personal, që unë ta njoh Krishtin dhe të jem besnik ndaj mesimit të tij, por është edhe një angazhim për shoqërinë. I krishteri angazhohet për një botë më paqësore, për një botë më të drejtë dhe të luftoj kundër çdo s'mund të bëj asnjë kompromis me korrupsion për shembull, me padrejtësi, sepse misteri i mishërimit për të cilën flet edhe Papa në këtë letër është misteri që ka ndryshuar vizionin e botës, vizionin e njeriut. Vetëm i krishteri mund të shoh fytyrën e Zotit në fytyrën e të tjerëve. Sipas fjalës së Krishtit, çka do që keni bërë me njërin prej këtyre më të vegjëlve, e keni bërë me mua. Me Krishtin do të thotë jo thjesht që unë kam hequr dorë nga besimet e tjera e kam pranuar një teori tjetër që ka në qendër Jezu Krishtin. Ndjekja e Krishtit do të thotë të jem absolutisht besnik atij mesimit të tij, por edhe që ta takoj. Kjo është liturgjia në fakt. Liturgjia është takimi i bashkësisë me Krishtin. Në fakt për këtë edhe Papa thotë se feja duhet të jetë e shpallur, e kremtuar, e jetuar dhe e lutur. Në fakt këto janë 4 pjesa të katekizmit të Kishës Katolike. Shpallja e fesë, çfarë besojmë, të vërtetat e fesë atëherë, pastaj kremtimi i fesë, sepse feja duhet të kremtohet, nuk mjafton të them po, unë e kam fen, besimin e kam në zemër, unë e dua Zotin e kaq. Jo, duhet të shprehet, sepse njeriu që nga natyra e tij edhe nga pikpamja antropologjike nuk mund të jetoj pa shenja. Edhe në jetën e fesë kemi nevojë të shprehim pra besimin ton konkretisht në sakramente, në gjërat e tjera, po feja e jetuar, e atëherë do me thënë të jetojmë, të përjetojmë vërtetet e krishtera, urdhërimet e Zotit dhe feja e lutur.
E atëherë takimi ynë me Zotin në lutje personale, jo vetëm në atë liturgjike, por edhe në lutje personale. Jo, ne kemi fjalën në librin e Veprave të Apostujve, ku lexojmë se shumë janë bashkuar me të krishterët e parë, me nxënësit e Krishtit, duke parë shembullin e tyre. Janë tërhequr edhe nga dashuria e tyre, janë tërhequr edhe nga gëzimi e tyre. Në fakt edhe teksohet në kapitullin e dytë të Veprave të Apostujve, në fund të atij kapitulli kemi një përshkrim shumë të bukur të kishës së parë, ku theksohet që kremtonin, bashkoheshin dhe kremtonin Eukaristin, darjen e bukës, quhet, me hare dhe me thjeshtësi. Dhe mund të flas edhe nga eksperienca ime këtu në Shqipëri, kur çdo vit ne shohim që shumë të rinj, të rritur, kërkojnë të bashkohen me ne, të pagezohen, të bëhen katolik. Pse nuk bëjmë asnjë presion, asnjë prozelitizëm, por tërhiqen nga shembuli i besimtarëve që japin dëshmi shumë pozitive, shumë të bukur. Vetëm në këtë mënyrë Papa Pali i Gjashtë në nxitjen apostolike Evangelii Nunciandi, një dokument shumë interesant, shumë i rëndësishëm, atje flet i qartë për dëshmia jonë që duhet të jetë mjeti i parë që të ungjillëzojmë dhe në këtë mënyrë të japim një shembull i jetës sonë, në këtë mënyrë edhe të tjerët mund të tërhiqen drejt Jezu Krishtit e drejt kishës së tij.